Përshëndetje, jam prap tek Bulevardi Nënë Tereza dhe jam përballë librarisë Bozuti, që gjindet libri Agenta Magjike. Ja të hyj dhe këtu të shikoj, e kanë akoma prezent librin tim. Dhe duke shëtitur, mora disa gështenja të pjekura këtu, janë shumë të mira, kush është dhe vjen këtu në Prishtinë mund ta provojë, është shumë të shijshme. Ja do ta keni këtu në qendër dhe mund të porositësh sa të duash dhe të marrësh. Ka të quara dhe të paquara. Në rregull? Ja të shkojmë së bashku, shikojmë vërtet, vetëm nga flutra, vetëm këtu mund të ishte ai libri im, Libraria Buzuku, këtu te Nënë Tereza në Prishtinë. Atëherë, libraria është kjo këtu, librin e kërkova, por në këtë moment nuk kanë, prandaj mbase edhe vjen këto 2-3 ditë. Prandaj të gjithë juve që të jeni të interesuar për librin Agenta Magjike, mund të flisni me mua dhe t'ju jap të dhëna të sakta në qoftë se do ta gjeni apo jo këtu ose në Tiranë.